Përveç se janë miqë ortak pazaresh ekonomiko-financiare, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan dhe kryeministri Edi Rama kanë mbi 2 dekada në pushtet, kanë instaluar drejtimin personal të shtetit, kanë sjellje veprime autokrate, kanë model ndërtimi të pushtetit mbi struktura kriminale, miratojnë ligje e vendime klienteliste me bazë korrupsionin, favorizimin e trafiqeve dhe pastrimin e parave, mos pranimin e mendimit ndryshe as jashtë kuadratit të partive e pushtetit të tyre dhe luftën kundër mediave të lira. Për koincidencë, Erdogani në Turqi dhe Edi Rama në Shqipëri, më 14 maj 2023 do përballen me zgjedhje, në të cilat po shkojnë me fushata elektorale të rënduara psikologjikisht për ta, pasi që të dy nuk duan të lëshojnë asnjë fije nga pushtetet që kanë. Këtë stresë e panik humbjeje, Erdogani manifestoi më 25 prill 2023, kur pasoi atak kardiak gjatë një interviste, ndërsa pas goditjes po del vetëm me video mesazhe elektorale nga Sarajet. Mes natën e 17 prillit, edhe kryeministri Edi Rama u dërgua urgjent në spital për probleme me apendicitin, siç u tha, por një ditë pas operacionit, filloi të kërcente tallava nëpër fshatra e mbjellë të pem, veprim që u shoqërua me lajme mjekësh të QSU-s se nuk ishte çështje apendiciti, por gjendje e rënduar psikokardiake. Këto dy raste janë shenja se në Turqi e Shqipëri pritet lëkundje e fortë e dy sultanëve me humbjen e Erdogan dhe fitoren e rivalit Kilicdaroglu, ndërsa në Shqipëri mbase nuk do të ketë humbje të Edi Ramës, por rënje të madhe të mbështetjes në zgjedhjet lokale. Këtë e tregon goditja kardiake që pësoi sultani 69-vjeçar Recep Tayyip Erdogan dhe stresi e paniku ekstrem deri në çekuilibri mendor i sultanit ton 59-vjeçar Edi Rama, i cili po bën fushat duke përdorur administraton, buxhetin e shtetit, krimin e organizuar, policinë, paratë pista, presionin për prerje fondesh nëse nuk do votohet PS dhe komunikim publik jo etik. Faktikisht Edi Rama nuk ka frikë nga humbja më 14 maj, por nga destimi se në 13 bashki të mëdha me kandidatë të korruptuar, konsumuar e zhvlerësuar moralisht si Durrësi, Elbasani, Fieri, Korça, Dibra, Vlora, Lushnja e të tjerë, PS do ketë firo të votave deri në humbje. Për shembull, në Tiranë ku është dislokuar krejt pushteti e buxheti qendror, oligarkët ndërtuesit, mediat e të fortët, PS nuk besojmë se do ketë humbje të kryetarit e kandidatit Erjon Beliaj, por do ketë diferencë të vogël në Këshillin Bashkiak, që do thotë zbehje e bllokim të fuqisë së kryetarit. Edi Rama është në stres e ankth votash, pasi e di që 40 kandidat për kryetar bashkie kanë me profil të ulët e pa reputacion në zona, të skeduar si ajdutë prepotent në sjellje, që kanë krijuar neveri masive tek socialistët dhe banorët. Këtë të vërtet, Edi Rama ka menduar ta fshehë duke bërë fushat tip sultani, vetëm me posterat e tij dhe me vendime personale për rritje pagash, fonde rindërtimi, 5000 lekësh për pensionistët, etiketim gomar të kandidatëve dhe aktrime tallava, për t'i thënë socialistëve e banorëve të zonave se PS e pushteti është vetëm ai. Aktualisht PS ka 60 bashki, për të cilat Edi Rama ka thënë se i ka fituar me merit në 2019-ën, por pavarësisht se në ato zgjedhje ishte vetëm në 42 bashki, shkuan vetëm 7 deri në 15% të votuesve ose 31% më pak socialistë dhe mbështetës. Prandaj Edi Rama është në stres e panik sepse më 14 maj i duhet të fitojë thellë minimalisht në 50 bashki për të thënë se vota për të është stabël dhe garanci për zgjedhjet vendore ore 2025, ndërsa nëse do humbas gjysmat e bashkive, kjo tregon fillimin e rënjes së sultanatit të tij. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.